A e kuptut këtë që bana për ju, i pytë Krishti në zansët e vetë masi i kishtë e la kamët. A kena kuptu alani këtë gjestë jashtë zakonshëm të përkullje se Zotit për balë njëriot. Tri janë përkullje të mëlla që Zotit ka bon histori. Në fillim, kur është përkull dhe e ka kryu njëriot të i dhanë formë. Në mënyrë konkrete, në momentin e takimit të Krishtit me grun, ku në shkelse, ku përkullet dhe e shef në sym ka të nërën dhe liron, e momenti tjetër është pikrisht të lamja kamve. Në çdo situatë, Zoti ka dhënë formë njëriot. Krishti ullet e lanë kam sepse donë me dhënë formë në jetë tane, donë me të pastru, donë me të rilind, e donë me të ushqy me bukën e dashnisë e ti. A kim në kuptu se që a banë Zoti për ne? Cila është afsia e Zotit në një këtë raport mardhani? A kuptojmë forcën e ti të jashtëzakonshme? A kuptojmë? Ka që na metet me pyt? E do të mja bo këtë pytje shpesh vedit për më kjartësu me jetën tonë.